Nga vendet që shtrihen përgjatë bregut shqiptar të Adriatikut e Ionit, Saranda është nga më të bukurat. Jo çdo vendi natyra i fal tokën, klimën, detin si në Sarandë. Jo më kot thuhet, në çdo stin të vitit, njeriu vjen me dëshirë në Sarandë. Ju shikues që keni kaluar ditë në mjediset e këtij vendi, mund të rikrijoni episode të plota me panoramat e ralla që të falë qyteti Buzionit. Sarandën e keni parë nga rrugët, nga pikat e largëta gjatë bregut përkullur si hark. Ju janë shpalosur mjaft pamje të bukura nga të gjitha këndet që njeriu mund të zgjedhë në tokë. Po nga deti, e keni parë Sarandën? Ky është privilegj më shumë i njerëzve të detit. Detarët e shohin shpesh, për të mos thënë për ditë. Ata e njohin më mirë se kushdo tjetër portretin e qytetit nga deti. Qyteti dhe rrethi i Sarandës shtrihen në pjesën më jugore të Shqipërisë. Këtu përfshihet pellgu i Delvinës me malet përreth, pjesa jugore e malësisë Kurveleshit, pjesa perëndimore e malit të gjerë e Strugarës. Sipërfaqja e tij është 1097 km2 dhe zëvendin e 10 në Republikë, ndërsa popullsia është 78.000 banor. Me portin është e lidhur qenia e qytetit që është në lashtësi. Bile këtu do të shtonim se për herë të parë, në shekullin e parë para erës së re, përmendet si port me emrin antik Onhezmi. Me këtë emër u njoh në shekuj. Mori midis rrjedhës së shekujve edhe emrat e tjerë, por emri Sarand i përket shekullit ton. Madje deri në vitet 30, banorët e zonës përreth e quanin thjesht Skeli. Qyteti që vjen me njëherë pas sportit i jep jetë panoramës. Këtu natyra plotëson njeriun, e njeriu me art të rallë i jep jetë natyrës. Një kompozim i veçantë që të ngop e të kënaq syrin, dhe kjo kënaqësi i takon të gjithëve. Ndërsa ecim e filmojmë në mjediset e qytetit, të lind pyetja. Si u formua Saranda si qytet? Historia e ndërtimit urbanistik e arkitektonik nis në vitet 20 të shekullit ton. Le të përmendim atë ndonë se në kuadër shikuesi sheh qytetin e ditëve tona. Në vitet 1920-1927, skela e vogël kishte pak ndërtesa, ku më të shumta ishin baraka. Jetonin 800 banor. Saranda nuk radhitej tek qytetet. Kalojmë në vitet 1930-1940. U zhvillua tregëtia, u ndërtuan disa dyqane, magazina, shtëpitë e tregtarëve. Në këtë 10 vjeçar, zëfill urbanistike karakteristike e Sarandës. Rrugët e ndërtesat u vendosen shkallë, ju përshtatën mjedisit natyror. U hap shëtitoria anës bregut. U ndërtua moli i ri, muri mbrojtës ndaj dallëve të detit dhe 2 rrugët kryesore. Në vitin 1938 kishte 1800 banor. Kjo është pra historia e formimit të Sarandës si qytet. Qyteti i plot, i rritur e i lartësuar, qendër e rrethit me një popullsi mbi 12.000 banor, i përket 40 vjeçarve të ndërtimit socialist. Kush erdhi në Sarandë me vete mori një kujtim.
një fotografi flet shumë, po të mlidhnim të gjitha, do të ngrinim Sarandën në një album. Çdo kënd i qytetit vlen për një fotografi. Një dukuri është e përbashkët. Gjelbërimi është i përhershëm kudo, dhe kjo është e natyrshme. Është një nga qytetet e Shqipërisë më të gjelbëruara. Çdo pëllëmbër, qytet, arkitektur, urbanistik pasurohet me gjelbërim. Gjelbërimi i Sarandës ka vlera të veçanta karakteristike. Ai zbukuron jo vetëm ndërtimet e kohës, por krijon edhe siluetën e bukur të qytetit. Fiku i detit, agavja, juka, druri i piperit, xhixhibanozi, banania, palmat dhe shkurja me lulëzim vjetor, bukvilea e bukur e Sarandës me barin e lulet shumë ngjyrëshe, krijojnë peizazhin tërheqës karakteristik të Sarandës në mëngjes, në drek e në orët e freskëta të mramjes. Në këtë peizazh të gjelbëruar ngrihen varrezat e dëshmorëve të rrethit. Dëshmorët jetojnë në mendjen dhe në zemrën e popullit që i lindi. Kujtojmë vitet e luftës që sollën lirinë. Populli rreth Sarandës, i udhëhequr nga partia, luftoi me heroizëm kundër fashistëve italian dhe gjerman. Këtu vepronte shtabi i zonës së parë operative. Kakomea në breg të Sarandës. Na sjell ndërmend një ngjarje mjaft të njohur. Ky vend na kujton vendosmërinë e partisë për të mos lejuar asnjë ndërhyrje të të shkëqyturve aleat për të sabotuar fitoret e saj. Anglo-amerikanët u orvatën jo vetëm të mbanin trupat e tyre në Sarandë pas çlirimit të qytetit, por edhe t'i futnin në thellësi në Delvin, Gjirokastër. Por komanda e përgjithshme e ushtrisë nacionale çlirimtare nuk i lejoi. Kështu qëllimet e zbarkimit, siç vënë dukje Shokën Rhoxha në librin Rreziku anglo-amerikan për Shqipërinë, dështuan njëri pas tjetrit për parasyrit vigjilent dhe vendosmërisë së partisë sonë të lavdishme. Saranda u çlirua nga brigata e 12 dhe e 14 sulmuese më 10 tetor 1944. Në një nga mjediset e qytetit, këtu në qendër ngrihet busti i adetarit të madh të rilindjes sonë kombëtare, Hasan Tahsinit. Busti është një veprarti, por nëpërmjet saj ne shohim mendimtarin e shquar, astronomin, matematicienin, psikologun. Hasan Tahsini ishte biri një fshatari nga ninati i Sarandës. Këtu ngrihet edhe shtëpia e tij muze. Diturit e mëdha dhe aftësitë intelektuale e ngritën e bën rektor të Universitetit të Porsahapur të Stambollit. Ai bëri kërkime në fusha të ndryshme të shkencave natyrore, ku shquhen psikologjia dhe bazat e astronomisë. Ai u bë me emër një dietar i shquar në perandorinë osmane. Interesi i tij për shkencat natyrore ishin të pashkëputura nga dashuria e zjarrt për atë dheun e popullin e tij. Qysh në vitet 1860, ai bashkëpunoi me Konstantin Kristoforidin për krijimin e shoqërive që do të përhapnin diturinë midis shqiptarëve dhe për hartimin e një alfabeti të ri të gjuhës shqipe. Është i njohur projekti i tij i alfabetit të gjuhës shqipe me 30 bashkëtingëlloret dhe 8 zanore. Ai mori pjesë në komisionin që hartoi alfabetin e Stambollit. Ky është Hasan Tahsini, filozof, dietar e patrioti flakt nga ninati i Sarandës.
Hotel Turizmi. Kampi i punëtorëve që për herë të parë priti pushuesit më 1 gusht 1986. Saranda në çdo stin është e bukur, por më veçantë ajo bëhet kur hotelet, shtëpitë e pushimit, plazhet zbukurohen nga pushuesit. Ky është Hotel Turizmit. Ai është plot e përplot me pushues. Mëngjes. Nuk ka asgjë të veçantë nga ajo që ndodh për ditë. E veçanta fillon tani pas mëngjesit. Është herët për të dalë në plazh, ose më saktë, orët e para të mëngjesit, ky grup pushuesish po i kalon në një ekskursion. Po ku? Autobusi me rrugën drejt Butrintit. Derisa ata të mbrinë Butrint, një qytetin antik, po kalojmë më në lashtësi. Këta pushues që sot vizitojnë Butrintin, ndoshta e dinë, por ka edhe shumë që nuk janë të njohur me Zarën, fshat në rrethin e Sarandës, 8 kilometra larg Butrintit. Ja dhe Zara. Ja vendi ku zbuluan shenjat e para të jetës në vendin tonë. Ja dhe objektet, vegla pune prej stralli, që i takojnë paleolitit të mesëm, 100.000 deri 30.000 vjet para erës sonë. Butrinti, qyteti i lashtësisë, është një nga qendrat arkeologjike më të vizitueshme të vendit tonë. Nuk ka pushues në Sarandë që si ka kushtuar disa orë Butrintit. Vizitën në qytetin e lashtë Butrintit e filloj me disa biseda të shkurtra. Si ju quajnë? Arben Baboçi. Arben, nga jeni? Jam nga Tirana. Është herë e parë që vizitoni Butrintin? Jo, kam pasur rastin të vi disa herë në Butrint. Sa herë që mbi rastit vinë Sarandë, kaloj dhe nga Butrinti. Më pëlqen një kombinim, një pleksje kaq e bukur e antikitetit e kulturës antike me natyrën. Jeni pushues? Po, pushues në Sarandë. Është herë e parë që vizitoni qytetin? Po, është hera e parë që neve vim në Sarandë dhe është hera e parë që vizitojmë qytetin muze të Butrintit. Dëshira e parë që ishte si çift, si familje, që të shikonim këtë qytet muze, për të cilin ne kemi parë nëpër televizore, kemi dëgjuar nëpër gazeta, por është ndryshe kur e shikon vetë. Falmeni, ju nga jeni? Nga Shkodra. Kam ardhur për të pushuar turn në qytetin e Sarandës dhe me një dëshirë të madhe erdha edhe në qytetin antik të Butrintit për të parë kulturën tonë të lashtë. Qyteti i lashtë i Epirit u vendos mbi këtë kodër të gatishullit Ksamillit, Buzë Liqenit me të njëjtin emër, në fund të shekullit të 7 para erës sonë. Është 15 kilometra në jug të qytetit të Sarandës. Kërkimet e zbulimet në Butrint dhe në qendra të tjera të Kaonisë sqaruan popullsinë që i krijoi qytetet e kulturuara, që ndërtoi teatrot, portiqet dhe i zbukuroi me skulptura nga më të bukurat e kohës. Ata ishin ndërtues vendas
Dhe ky ishte një fakt i rëndësishëm që ju kundërvu mendimit të Ugolinit, arkeolog italian, që organizoi gërmime në Butrint në vitet 1928-1937 e që autor të këtyre veprave cilësonte kolonistët helen. O provua se muri më i hershëm i Butrintit ishte ngritur nga Kaonët, fis e Pirot që banonte gjatë bregut të Jonit në shekullin e 7 para erës sonë, por rrënjët e kësaj popullsie ishin më të lashta. Ato u gjetën nga arkeologët tanë në anën tjetër të fushës së Burgut. Si qytet i zhvilluar, në Butrint lullëzuan degë të ndryshme, ku mbi të gjitha lullëzoi arti, midis veprave të artit, skulptura zë vendin e parë. Janë një nga më të bukurit që i përket shekullit të 5 para erës së re. Mbas një vizite plotmërese në qytetin e lashtë, vizitorët po kthehen përsëri në Sarandë. Ne do t'i shoqërojmë dhe do të shohim, por ndërkohë le të shkëputemi prej tyre për të njohur me qytetin e dytë të Sarandës, me Delvine. Kjo është Delvina, në këmbët e malit të gjerë. Këtu banojnë rreth 7300 banor. Pak histori. Përmendet si qendër e banuar në shekujt e 11 deri 12. Zhvillimi i artizanatit dhe i tregtisë në shekujt e 16 deri 18 e kthyen gradualisht në një qendër me rëndësi ekonomiko-administrative. Por Delvina, në rrethin e Sarandës,
është e dëgjuar për ngjarje të rëndësishme gjatë luftës antifashiste nacional-çlirimtare. Në janar 1942, këtu në këtë vend o krijua celula e parë e Partisë Komuniste të Shqipërisë për rrethin e Sarandës. Rrugicat dhe shtëpitë e këtij qyteti njohën aktivitetin revolucionar të herojit të popullit Kemal Stafa, Muzafer Asqeriu e Lefter Talon. Delvina ishte qendër e rrethit të Delvinës deri në vitin 1957, që më pas u quajt rrethi Sarandës. Sot Delvina është kthyer në një qytet me industri të lehtë dhe ushqimore, që përpunon lëndet e para bujqësore e blektorale, lëndën e drurit. Mesdita ka ardhur. Plazhi ka atë gjallërinë e zakonshme. Si pjesë e Bregdetit të Jonit, plazhi i Sarandës ka karakteristikë thellësi e menjëhershme të detit nga bregu. Bregu është zallor e shkëmbor, ndërsa kthjelltësia e ujit dallon pjesët e zhytura të shkëmbenjve deri në thellësi. Dreka kalon. Ndoshta jo më shpejt se pjesët e tjera të ditës, por mbasditja, mbrëmja, përsëri trokasin shumë shpejt. Me sytë dritë me këngë në buzë, në breg të detit ne marim freskinë, i sjellin detit rinin bukurinë, o të bukurit e ky vete, pushime tona një këngë e vërtet, o sa gëzim, sa lumturim, gëzim ka puna në Shqipëri, o të bukurit e ky vete, pushime tona një këngë e vërtet, o sa gëzim, sa lumturim, gëzim ka puna në Shqipëri. Kujtojmë fjalën e një të moshuari. Ç'qytet ka qenë ky? Tër gropa. Na merrte malli të shihnim ndonjanie. Kishte një centrale që vetëm shuhej e ca fenerë që ndizeshin. Saranda me drita dikur ishte qyteti i kandileve. Sot, qyteti Sarandës është rritur edhe si qytet industrial. Industria e rrethit Sarandës jep 54% të prodhimit të përgjithshëm industrial e bujqësor. Në vitin 1982, prodhimi i përgjithshëm industrial ishte 30 herë më i madh se në vitin 1950 dhe rreth 7 herë më i madh se në vitin 1970. Në industrinë e rrethit, mbi 50% e jep ajo ushqimore, 24% e lehtë, pastaj vjen energjetika, mekanika. Bistrica fillon këtu, në burimet karstike të syrit të kaltër. Është burimi më i fuqishëm i ujrave karstike. Është një vend vërtet i bukur, me ujra të freskëta e të kaltërta, me prurje mesatare 6 m3 në sekondë. Ujrat e pastërta e të pasura me oksigjen i kanë dhënë dorë rritjes artificiale të troftës, peshk i rallë dhe i egër i ujrave të ëmbla, që në vendin ton rritet vetëm në lumin e Cemit, Drinit, Bistricës e Valbonës. Bistrica është e dëgjuar më shumë për 2 hidrocentralet që ngrihen mbi të. Ja, ky është i pari.
u përrua më 10 korik 1965. I dyti më 26 nëntor 1966. A rruga automobilistike dhe janë krah ujrat që vijnë prej hidrocentraleve. Të dyja, rruga dhe Bistrica, bashkëtojnë me njëra tjetrën, duke na krijuar një peizazh që e ndeshim vetëm këtu në Sarandë. Bistrica ecën e qetë dhe ne kujtojmë sa fatkeqësiu ka sjell fushave të Vurgut. Përpara shfaqjet të Vurgu, që kështu i sistemuar, i ngjan një qilimi shumë ngjyrësh. Ky është vendi ku sipas dhënave të viteve 30 të shekullit ton, nga efet vuanin rreth 10.000 banor, ose 90% e gjithë popullsisë. Jeta mesatare e popullsisë ishte 37 vjeç. Fshatrat dhe tokën i shpëtoi bonifikimi e sistemimi i fushës së Vurgut. Ishin 5.250 hektar tokë, që më 15 korik 1957 deri më 21 qershor 1959 zhurmonin nga eskavatorët e bultozerët. Kuadrot e filmit na shpihen në vitin 1957, kur ndërtuesit e rinj luftonin me shkëmbin për të hapur kanalin e Çukës. Shoko Enver Hoxha përuron kanalin e Çukës, pret shiritin, një skavator prish pritën dhe lumi i rëmbyshëm merr rrugën në kanal. Ky është lumi i parë që kurse janë mbrujtur këto brigje që derdhet në detin jon. Kjo është ëndra shekullore e fshatarit. Lumenjtë e Bistricës së Kalasës nuk kalojnë më në liqenin e Butrintos. Kjo është pamja e grykës së Çukës nga deti. Vurgu sot është një nga zonat bujqësore më të pasura e më të përparuara të vendit. Dhe tani po shihni dy komplekse të mëdhenj blegtoral që njihen në Vurg, i lopëve me 800 krer dhe i qingjave me 10.000 krer. Një nga fushat më të njohura e më të rëndësishme në rrethin e Sarandës është Vrina. Është një nga fushat më të begatshme të vendit, ku ngrihet ndërmarrja bujqësore me të njëjtin emër. Këtu prodhohen drithrat e bukës, kultivohen bimët industriale, agrumet, ullinjt e drurë të tjerë frutor. Në këtë mjedis ngrihen fshatrat Vrinë, Mursi, Shkallë, Dzar, me një popullsi rreth 6500 banor.
jug të Vrinës, në skajin më jugor të Shqipërisë, shfaqet qyteti i Konispolit. Ngrihet në këmbët e malit Miles. Konispoli është ndërtuar prej 2 lagjesh me shtëpi karakteristike që aq bukur i përshtaten shpatit të pjerët të malit. Këtu banon një popullsi rreth 2000 banor. Ky është një qytet bujqësor, qendër e kooperativës bashkuar fitore e leninizmit dhe drejtim kryesor ka blegtorin. Ja dhe riviera e Sarandës e gjatë e madhe për gjatë bregut të Jonit. Këtu shtrihet gadishulli i Ksamilit me kodrat dhe qytetin e Ksamilit. Pak më tej në det janë ishujt e Ksamilit. Gadishulli shkëmbor i Ksamilit shtrihet në jug perëndim të Sarandës. Vija bregdetare është e thyer, e lartë dhe shkëmbore, me bukuri natyrore. Në 15 vjetët e fundit, nga gadishulli i Ksamilit u çpyllëzuan disa qindra hektar tokë nga shkuret e degraduara dhe në truall shkëmbor u hapën brezaret, u mbollën mijëra rënj agrume e ullinj. Në gjirin e këtij gadishulli gjenden 4 ishuj. Që janë këta ishuj? Nga dukurit natyrore më të bukura të Sarandës. E jo më kot Saranda cilësohet një qendër turistike kombëtare. Çdo vizitor, edhe të huaj që janë të shumt, kanë ndalur për të soditur ishujt e Sarandës. Janë 4 ishuj të vegjël shkëmbor pranë bregut të Ksamilit. Sipërfaqja e tyre e përgjithshme është rreth 8.9 hektar. Ky është më i madhi, 5 hektar, 60 metra larg bregut. Për të ndihmuar arritjen e kafshëve të egra në ishullin më të madh, është quar uji i pijshëm. Ishujt e Ksamilit, me viset bregdetare përreth dhe ja përballë tyre ngrihet Ksamili. Riviera e rilindur është vepër e rinis, është një monument madhështor i mbrojtur me djersën e mijëra të rinjve nga Korça, Gjirokastra e Elbasani, nga i gjithë Shqipëria. U bë si e tha Enveri, thot një këngë bregdetare. Ja Ksamili, qyteza e re, lindi bashk me aksionet e rinis, ndaj thuhet me të drejtë është qyteza e rinis. Ksamili, si qendër e re e banuar, lidhet me porosinë e dhënë nga shoku Enver Hoxha në nëntor 1966 për shndrimin e zonës së Ksamilit të mbuluar me shkure shkëmbenj në një plantacion të madh me agrume dhe ullinj. Nga 15.000 të rinjt, disa prej tyre mbeten këtu, duke u bërë edhe banorët e parë të Ksamilit. Sot është qendër e sektorit me të njëjtin emër të ndërmarrjes bujqësore Pemtaris Sarand. Një nga dukuritë e veçanta të banorëve të kësaj qyteze, siç edhe tham, janë pikërisht se këta janë të tërë të ardhur nga të gjitha rrethet e Republikës.
Ne patëm rastin të jemi në shtëpinë e Rakip Saliut, një nga ish aksionistët e parë. Apo jo, Rakip? Po, unë kam ardhur në vitin 1973, së bashku me aksionistë të tjerë që kanë ardhur në qytetin e Ksamilit. Ne fillimisht erdhëm punuam si aksionist dhe këtu njohëm edhe me shokë dhe shoqet e tjerë të ardhur nga gjithë Shqipëria. Unë njoha me shoqen time që kam grua tani Rufeten në vitin 73. Punuam së bashku dhe unë martuam, krijuam familjen tonë të re. Edhe sot, në vitin 86 dhe kemi 3 fëmijë. Ndërsa juve nga keni ardhur? Unë kam ardhur nga Korça. Edhe unë jam martuar këtu në Ksamil në vitin 1979. Kam mbaruar shkollën e lartë për agronome, po kështu punoj këtu agronome në bazën e agrumeve të Ksamilit. Qyteza shtohet për ditë. Çifte të rinj martohen e lindin brezat më të rinj që do të popullojnë dhe shtojnë këtë vend të bukur në jug të Sarandës. Erdhëm edhe këtu në liçenin më jugor të Shqipërisë, në Bregdetin e Jonit, e njohur si liçeni Butrintit. Sipërfaqja e tij është 16/3 km², gjatësia maksimale 7/1 km, gjerësia 3/2 km dhe thellësia më e madhe 21/4 metra. Është një lagun tipike bregdetare me ujëra të kripura. Këtu rritet levreku, kocia, ngjala, qefulli. Por ne erdhëm për të njohur shikuesit me gjuetinë e midhjeve. Ç'është midhja? Një kafshë ujore jo kërbishtore, me guask, me trajt pyke, me 2 kapak që hapen e mbyllen ritmikisht. Midhja rritet gjatë gjithë Bregdetit shqiptar, por përqendrimi më i madh i saj është këtu, në liçenin e Butrintit, ku shtohet artificialisht. Vlerat ushqimore të midhjeve janë të mëdha, veçanërisht në pranverë dhe verë. Ato përdoren të freskëta e të konservuara. Të gjithë pushuesit që erdhën në Ksamil veç bukurisë natyrës, shijuan edhe gjellet shumë të shijshme të kësaj pike turistike të bukur që është. E një nga gjellet më të mira, më karakteristike është edhe supa e peshkut. Ja, kjo është supa e peshkut që gjithkush që ka pas rastin të vinë në Ksamil e ka shijuar. Ustami Ali, si bëhet supa e peshkut? Karakteristike për këtë lloj supe është sepse përgatitet me vaj ulliri dhe me gjithmonë me pikante në fund, dhe peshk të freskët. Karakteristike ngelen dhe përgatitja e midhjeve, të cilat i përgatisim në disa mënyra dhe në veçanti dhe të mbushur me vetë guackat. Ne i përgatisim këto dhe i mbushim me erza të ndryshme, si dhe me djath kaçkavall. Dhe i bëjmë një pjekje në furrë. Po, domethënë bëhen midhje kotolet, midhje të skuqura edhe midhje me guas. Po. Dhe padyshim kjo supë edhe këto midhje, pavarësisht se peshku në përgjithësi pihet me verë të bardhë, po këtu të shijon më tepër me verën e delvinës, me verën e kuqe të delvinës. Kjo pra është midhje me guask, Ustami Ali, Si hajnë? Përgatitjen e këtyre midhjeve ne pastrojmë në të parë mirë guaskat dhe mbasi kemi pastruar i bëjmë hapjen e tyre me anë një thike edhe i bëjmë një kosisht dhe mbushje. Mbasi kemi mbushur me erza, me djath kaçkavall, i pjekim në një furrë me një temperaturë mesatare për pak kohë dhe i kemi të gatshme për ngrënë. Veç kësaj këto produkte të gjitha janë edhe shumë të ushqishme, gjë e cila edhe në
familjen tona mund të përdoret shumë lirshëm për vlerat e tyre ushqimore dhe për mënyrën e thjeshtë të përgatitjes që kanë. Lukova është një perl. Këtu në këtë vend, vite më parë, Shokën Arogja porosiste që Bregdetit kthej në një kopësht të lullëzuar. Dhe ja Lukova sot. Këtu përfshihet ndërmarrja bujqësore e Bregdetit me plantacionet e Lukovës, të borshit dhe të përparimit. Edhe diçka tjetër. Kjo kodër, që nga jo kohë ka marrë emrin e dashur dhe të shtrenjtë të udhëheqësit, Kodra e Enverit. $70.000 të rinj nga e gjithë Shqipëria punuan për taracimin e këtij masivi gjigant me plantacione. Le të përdorim shifrat për të dhënë të plot portretin e këtij transformimi. Më 1938 kishte 14.000 rënja grume. Më 1984 680.000 rënj. Më 1938 kishte 93.000 rënjullinj. Më 1984 700.000 rënj. Më 1938 kishte 62 hektar vreshta. Më 1984 520 hektar. Saranda sot në prodhimin e agrumeve zë vendin e parë në Republikë me 70% të prodhimit. Këtu rritet portokalli, limoni, mandarina, narënza, qitroja. Banorët e Bregut janë përpunues të zot të agrumeve. Një nga karakteristikat e veçanta të Bregdetit është përpunimi i këtyre agrumeve. Pra, prodhimi i reçelrave, i likove të ndryshme në këto. Ne kemi ardhur sot në shtëpinë e Arsen Spiros në Lukovë. Për të mirë ngëzime. Të mira, Mirë se u gjetë. të lavdrove. Për të mirë ngëzime në ne. Faleminderit. Mirë se u gjetë. Më ti këmbët. Se u gjetëm. Për të mirë për ngëzime. Ja, kjo është likoja prodhuar me agrume. E ke bërë shumë të mirë në Aleksandra. Si e bën? Kishte reçel grepfrut. U e grumbulloj reçelin, e pastroj me kujdes nga defektet e vogla që ka, marrë renden, edhe e qëroj me rende. I heq atë cipën e krejt. Përse hiqet ajo për i të Ajo sin? të mos ketë i dhërimin. E marr, e rregulloj. E vendos pastaj në ujë, edhe e lë 20 ditë në ujë. Këtë. Para se shte levoj, para se shte pregatit, kështu e levoj 6-7 herë, pas 20 ditë e kështu. Sigurisht. Këti kja e i dhërimi. Pastaj i vendos sheqerin. Sa copa kam, e krahasoj me 20 copa grepfrut që pregatitu nga këto, i pregatit, i hete 1 kile sheqer. Edhe e lëvoj. Gjatë lëvimit ku i hetë sheqerin, ja heq atë shkumzën që kërren, se ajo e prish reçelin. A shkumza sipër? Po. Kur bënet gati për të hequr, i hedhi një maj luge toz limoni, grepfrutit, për të hequr atë të mos prishet më vonë. Po. Dhe ki mba një vit. Mua më mba reçeli grepfrut një vit e gjysëm. Po, çfarë reçela është tjera Po bën? bëj shumë reçela, bëj prej kumlle, bëj prej bozdani, bëj prej arre, bëj prej limoni, prej nerënze, bëj shumë lloj, dhe prej patërgjani. Vargje si stoli janë shtuar brezarit 1242 hektar, 650.000 rënjullinj, agrume e drufrutor të tjerë kanë ndërmarrja sot, po më shumë se 283.000 prej tyre
o mbollën pas vitit 1978. Nga 8 varietete agrumesh që shartoheshin në vitin 1977, sot shartohen 39, duke krijuar vargëzime për gjithë vitin. Një varg vepra sharti u ngritë në Lukov për sistemimin dhe ujitjen e plantacioneve me ullinja agrumi. Ky është kanali i ujitës Tolzat Lukov përparim Qafa e Gjashtës, 45 km e gjatë, me të cilin ujiten 3000 hektar plantacione frutikulturore të Bregdetit. Kështu, ndërsa më 1977 ishin në ujë 11% e ullinjve, sot janë 98 presje 6% e tyre. Dhe së fundi, kaluam me avion në këtë vend historik. Më 28 mars 1978, Shokën Verogja u ndal këtu për të admiruar panoramën me taraca, këtë vepër të mrekullueshme të rinison. Duhet të kesh kulturë, tha midis të tjerash Shokën Ver, që të krijosh vepra të tilla të mrekullueshme, siç janë këto plantacione madhështore që shkojnë nga një kodër e zbresin nga malet deri buzionit. Për të realizuar një vepër të tillë, duhet të kesh shpirt të guximshëm, mendje të zhvilluar, dashuri të madhe për tokën dhe për pemët.